Përshëndetje të gjithëve, shumë faleminderit për praninë tuaj. E çmoj posaçërisht sepse sot ne nisim një cikël takimesh sensibilizuese lidhur me një ligj të ri i cili është votuar së fundmi nga Kuvendi i Shqipërisë për arsye dhe mos arsyes që tani më dihen botërisht, është kthyer mbrapsht nga Presidenti i Republikës, por thjesht kjo vonon për pak javë futjen plotësisht në fuqi të ligjit, sepse ligji do të miratohet ashtu siç është nga parlamenti. Natyrisht që koncepti i bashkëqeverisjes platforma Shqipëria që duam .al ndër veprimet me këtë platformë të shumë qytetarëve nuk janë diçka e panjohur, besoj, për shumë këndë këtu, në mos për të gjithë, ashtu si kundër edhe për shumë këndë ndër ata që në ndjekin, në mos për të gjithë. Por, e reja që ne dëshirojmë të komunikojmë edhe arsye pse kemi vendosur ta bëjmë këtë seri takimesh sensibilizuese në çdo qark të Shqipërisë teksa ligji bëhet gati të hyjë në fuqi, është sepse duke e kthyer bashkëqeverisjen në një mekanizëm detyrues ligjor, ne u japim qytetarëve një instrument jashtëzakonisht të rëndësishëm në këtë fazë të rrugëtimit tonë përbashkët, kur një nga problemet kryesore me të cilat ne hasemi është problemi i marrëdhënieve të qytetarëve me administratën dhe anasjelltas. Dhe një nga shqetësimet kryesore të qytetarëve është problematika e vjetër e zvarritjeve, e pengesave, e rrushfeteve për të marrë shërbime në administratë. Por, sot ne kemi të gjitha arsyet të besojmë objektivisht se në mos 100%, 90% pa asnjë ekzagjerim të gjithë problematikës së këtyre marrëdhënieve kemi në dorë ta zgjidhim me pak vullnet mirë dhe me gatishmërinë e qytetarëve për të bërë një ndryshim shumë të thjesht në këto marrëdhënie, duke mos shkuar, shumë e thjesht, duke mos shkuar në zyra për të marrë shërbime, por duke shfrytzuar të gjithë sistemin e ri të shërbimeve online përmes telefonit, smartphone, apo përmes kompjuterit më të afërt. Kini parasysh një gjë, që sot ne kemi në dispozicionin tuaj 1209 shërbime që mund të merren nga telefoni ose nga kompjuteri më i afërt, që janë 95% e shërbimeve publike. Që do të thotë që nuk është e nevojshme për të shkuar në asnjë zyrë, nuk është e nevojshme për të njohur asnjëri, nuk është e nevojshme për të pritur në asnjë radhë. Kjo mund duket çudi deri kur secili mund ta provojë. Sot i Albania është një emër i njohur për gjithë,
edhe falë pikërisht asaj fatkeqësie që në ra pandemis, ku një masë shumë e madhe qytetarësh u detyruan të njiheshin me jalbenë nga halli. Fatkeqësisht, nëse nuk do të kishte rënë kjo fatkeqësi, do të ishte ende sot një pjesë e madhe qytetarëve që as nuk do ta dinin se ku bie i Albania, sado që dehet të bënim promovim për këtë punë. Sepse problemi kryesor me cilin edhe vendet tjera janë përballur në këtë transformim kaq rrënjësor të marrëdhënieve të popullit me shtetin, të qytetarit me administratën, është pikërisht inercia e traditës vjetër të të bërit gjërave, e shkuarjes në bëradhe, e marjes kontakt me zyrtarët, e kërkimit të rrugve për të gjetur se si të mund të merret një shërbim i caktuar, duke ndjekur faktikisht të njëjtën rrugë të vjetër. Aqë vërtet është kjo sa dhe inercia e përdorimit të letrës në vend të kompjuterit i ka penguar dhe vetë qeverit, edhe qeverin tonë, e ka penguar që ta zbatoj edhe vetë me njëherë atë që ka praktikisht bërë po vetë dhe që ka pasë në dispozicion. Pra qarkullimin e dokumentave brënda për brënda qeveris pa përdorur letrë. Dhe dini se si u bë, u bë duke vendosur kryeministria refuzimin e të gjitha praktikave në letër mes ministrive në drejtim të kryeministrisë. Dhe u bë. Kini parasysh që ne në 2013 e kemi nisur me 1% të shërbimeve online dhe me vetëm 50.000 të regjistruar në portalin qeveritar të shërbimeve. Sot janë 95% e shërbimeve që i keni aty dhe janë 2.3 milion të regjistruar. Që do thotë që vetëm tani të duash të kërkosh vetë me zorë radhën, vonesën, stresin dhe gjithë hallet e tjera që vinë nga pas. Do të them, më pas edhe atë pjesë që mbetet për të zgjidhur mes nesh, mes jush dhe nesh, që në mes kemi këtë problematik kaq të vështirë, kaq të mërzitshme, kaq të lodhshme, kaq të vjetër të administratës, që streson juve edhe që na vë në pozitë vështirë. Por në tërsinë e vet, shërbimet sot mund të merren lehtësisht pa lëviz nga shtëpia fare. Mjafton të kesh një smartphone apo një kompjuter dhe të kesh regjistrimin tek portali qeveritar i Albania, ose mjafton të gjesh për një kompjuter pranë shtëpisë për ta marrë këtë shërbim. Është gjëja më e thjeshtë në botë. Dhe nuk po hy në të gjithë elementët. Por po them që sot kemi një proces ku çdo njëri mund të disponoj vull, më fali, në shkrimin elektronik. Ndërkohë që sot kemi proces ku 50 dokumenta të nevojshëm për qytetarët shkarkohen direkt nga kompjuteri, shkarkohen direkt nga telefoni, me vull elektronike, nuk ka nevojë për asgjë, dhe njihen nga të gjithë. Sot kemi një proces ku në biznes, në nevojat e përditshme për të marrë certifikata, dhe këtu kemi dhe një rast për një çështje certifikata, në nevojat për
të marë dëshmira penaliteti për punë e për gjithë farë lloj aksesesh të ndryshme. Në nevojat për arsimim, regjistrimin e fëmijëve e kështu me radhë pa i numëruar gjitha. Dhe në plot nevojat tjera, nuk është më e nevojshme të lëvizet nga shtëpia fare. Është kaq e thjeshtë. Ndërveprimi bëhet me një herë, regjistrohet emri, niset kërkesa dhe merret përgjigje. Tani, vim tek ligji i ri. Pse ky ligj i ri është kaq i rëndësishëm dhe ku qëndron lidhja e këtij ligji të ri me shërbimet? Sepse në këtë fazë të parë është e domosdoshme që ne t'u japim qytetarëve në dorë mundësinë që të kërkojnë ESAP për shërbimin. Dhe po marrim një rast konkret. Një nga shërbimet më problematike të Shqipërisë është shërbimi i pronës, kadastra, legalizime, marrja e titullit pronësisë. Por sot çdo kush mund të bëj aplikimin për titullin e pronësisë dhe për legalizimin pa shkuar fare te kadastra. Dhe në bazë të afatit të presi përgjigjen. Nuk jemi ende dhe po punojmë për këtë që edhe hipoteka apo dhe legalizimi të vinë në kompjuter pas nevojë për letër fizike, sepse është i proces që kërkon një plotësim në gjithë bazën e dhënave digjitale të kadastrës, që do të thotë regjistrim digjital i çdo njerëz prej miliona e miliona e miliona pronave. Ama është plotësisht e mundur që momentin kur ke bërë aplikimin nga shtëpia e përsërisë dhe nuk ke nevojë fare as për mik, as për shok, as për të njohur, as për drejtor, as për nëndrejtor, për askënd, dhe ke afatin e marrjes përgjigjes, nuk të erdhi përgjigja në afat. Në atë moment ti ke në dorë sot me ligj një mekanizëm që e vë me njërë në lëvizje ligjërisht administratën për të kthyer ty përgjigje për pronën tënde duke përdorë platformën e bashkëqeverisjes. Platforma e bashkëqeverisjes bënd mundur në kushtet kur është një mekanizëm i ri ligjor që çdo mosveprim nga ana e administratës dhe çdo mos reagim në kohë të lëri gjurmën e vetë, por nëse deri dje kjo ishte një çështje e cila i mbetë e thjesht qytetarit nëse ankoj apo nëse nuk ankoj, sot kjo është një çështje që me njëherë vën veprim mekanizmin e kontrolit. Dhe jo vetëm kaq, por kjo është çështje e cila në ligjin e ri përcaktohet si një përgjegjësi e administratës. Dhe ligji i ri përcakton sanksione financiare përveç se sanksioneve administrative për personat përgjegjës që nuk i janë përgjigjur në kohë një qytetari. Tani, këtu ka dhe një element tjetër që ne kemi thënë dhe rithënë dhe përsëri,
është një arsye tjetër pse ne duam ta bëjmë këtë proces sensibilizimi për ligjin e ri, sepse përsëri shumë kush edhe në administratë brenda, por edhe nga qytetarët nuk e shfrytëzon që është që nuk ka më detyrim me ligj. Kjo është në fuqi. Qytetari të plotësoj dosje për një kërkesë të vetëm. Pra nëse qytetari ka një kërkesë për të marrë një licencë X, një autorizim Y, një certifikat Z, dhe për këtë dokument ligji kërkon që të ketë 5, 6, 7, 12, 15 dokumenta mbështetës, të cilët merren në institucione ndryshme. Dhe deri dje, të gjitha këto dokumenta duhet i merrte vetë qytetari, shkonte në një sportel, pasaj në një tjetër, pasaj në një tjetër, pasaj në një tjetër, të mbante 5 palë, 6 palë, 7 palë, 10 palë, 12 palë radha. Sot, qytetari nuk e ka më këtë detyrim. Për gjitha dokumentat që lëshohen nga shteti, që do thotë, bën kërkesën, aplikon, pa dal nga shtëpia fare, po ju them, për një licencë, ky aplikim ka nevojë për 5 dokumenta mbështetës, nëse në këto 5 dokumenta mbështetës, 4 i ka shteti, njëri mund të jetë dokument privat, një bank, apo një vërtetim nga jashtë shtetit, vetëm ky dokument është detyra e qytetarit, se këtë s'mund ta gjej shteti. Të katër dokumentat e tjera, apo të gjithë dokumentat e tjerë, që gjënde në zyrat e shtetit, ka për detyrë t'i marri dhe t'i mbledhi për qytetarin zyra që do t'i japi licencën. Nëse sot, dhe këtë e u them me bindjet plot, një qytetar nuk do të paguaj, realisht nuk do të paguaj. Flasim për të gjitha shërbimet që i jep administrata dhe që kanë të bëjnë me dokumenta. Nuk flasim për shfaqjet tjera të presionit për korrupsion, shtem tjetër. Flasim për këtë njërë, që ka qenë një stres i jashtëzakonshëm, dhe cili ne e kemi lidhur qysh kryet herës që mund të adresojmë vetëm duke përdorur teknologjinë dhe duke e ndarë rrugën e qytetarit nga rruga e atij që shkon punë për t'i futë dorën në xhep njeriu që vjen kërkon një dokument. Pra nëse qytetari sot i Republikës Shqipërisë nuk do të paguaj dhe nuk do të zvarritet dhe nuk do të mbaj radhë dhe nuk do të shofi zyrë shteti me sy, e ka vetë në dorë. Është kaq e thjeshtë. Për 95% shërbimeve, sepse ka disa shërbime që e duan pranim fizik, në qofse ti do marrësh një pasaportë dhe duhet të lësh shenjën e gishtave, shenjën e gishtave nuk mund ta çosh me telefon. Për shumë, janë një numër shumë i vogël shërbimesh. Gjithë pjesa tjetër është kështu siç po jo them unë sot. Dhe duhet të gjënë mirë, jo vetëm gjithë që janë këtu, po të gjithë ata që na ndjekin. Vetëm qofse do vetë që të vazhdosh me rrugën e vjetër, e të shkosh, e të mbash radhë, e të kërkosh miq, e të kërkosh drejtën e të birin, dhe madje e të paguash, atëherë këtu unë nuk e di se si mund të të ndihmoj ty qeveria. Por nëse ti nuk do, ti nuk shkon. Dhe nëse ty nuk të vjen përgjigja në kohë si pas ligjit, ti ke ndorë me njëherë që të vësh alarmin me ligj. E ke sot me ligj. Është e drejta jote me ligj. Pra, sa të vi ligji në kuvend përsëri i kthyer, thash nga zotria që është ende në presidencë, ti e ke me ligj që ti kërkon drejt për drejt drejtën tënde. Dhe jo vetëm që ti do marrësh të drejtën për atë shërbim që ke kërkuar, por po me ligj
personat përgjegjës, zyra përgjegjëse sankcionohet financiarisht për dëmin që të ka shkaktuar. Që të mos e zgjas më shumë unë, po ndërkohë të kemi edhe kështu plotësime, po ja kaloj fjalën këtu me radhë personave që janë me mua, nga këtu në njërën anë është drejtoria e agjencisë për hapjet e dialog që mbulon pikërisht si strukturë pjesën e bashkëqeverisjes dhe drejtoria e përgjithshme e akshit që mbulon gjithë veprimtarinë e platformës qeveritare e Albania dhe zotria më tutje bashkë me zonjën zotrinë dhe vajzën aty, janë katër raste konkrete të shfrytëzimit të këtij mekanizmi. Unë po ja kaloj fjalën më radhë, dhe pastaj mund të bëjmë plotësime edhe duke dëgjuar në rast se ka këtu shqetësime konkrete nga gjithë sa tash, edhe duke plotësuar disa gjëra, kemi marrë edhe disa të dhëna konkrete që janë për të bërë më të qartë se sa e rëndësishme është sot për çdo qytetar gjithë kjo punë që është bërë deri këtu, nuk ka përfunduar, por sot është një punë kolosale e bërë, një investim kolosal i gjithë revolucionit të shërbimeve që duhet shfrytzuar. Është e paimagjinueshme që sot të kesh në dorë të aplikosh për çdo shërbim pa dal nga shtëpia dhe njëkohësisht kesh në dorë që me një herë të vësh alarmi në pikën më të lartë kur nuk të vjen shërbimi dhe të vazhdosh së rrollatësh duke rënë prej lloj-lloj grackave edhe lloj-lloj njerëzve që vazhdojnë abuzojnë me faktin që qytetarët nuk janë plotësisht informuar dhe për këtë arsye ne menduam që duhet kjo fushat informimi dhe këmgullje, sepse realisht mund ta çlirojmë së bashku njëri tjetrin, në radh parë ju veten tuaj, gjithë populli që kërkon shërbime veten e vet, duke e marrë dhe duke përdorur këto dy instrumenta, dhe ne veten ton në raport me gjithë të stres që na shkaktohet nga ata që na marrin fytyrën në zyra ku ju shkoni, edhe ku ju mbyllin derën, ose kur nuk ju presin, ose ju lënë të prisni, ose etj. Kjo është kjo avantazhi që jep një vëndi si yni, vëndeve si ne, që nuk jemi vënde me një tradit 200, 300, 500 vjet të institucioneve dhe të administratës, jemi vënde të reja me prambetit mëdha, teknologjia. Me teknologjin nuk ka rëndësi nëse je shumë i zhvilluar apo nëse je shumë më pak i zhvilluar, mjafton që të përdorësh instrumentet e duhur dhe ti arrin të bësh një gjë. Dhe faktikisht po të shikoni edhe pozicionin e Shqipërisë sot në këtë aspekt, në të gjitha raportet ndërkombëtare, por edhe në shërbimet që ne japim, jemi pa diskutim një vendi i parë, jemi të parët në rajon për shërbimet qeveritare digitale, dhe është praktikisht jo mirë për ne si qeveri dhe për ju si qytetarë që ta kemi këtë kapacitet dhe mos ta përdorim, dhe jemi ndër vendet në grupin e parë të vendeve në Europë, ja u them me bindje këtë, u bë lajm i parë në Itali për para një javë e dy javësh që presidenti i Italisë shkoi të merrte një certifikat në gjendje civile online. U bë lajm. Ne certifikatën e gjendje civile online e kemi prej vitesh. Do me thënë, prej vitesh në Shqipëri nuk ka nevojë të shkosh në gjendje civile për të marrë certifikat. Shkojnë vetëm ata që nuk janë të informuar dhe japin certifikata në gjendje civile ata që janë për të marrë e për të nxjerrë jashtë për zverku nga administrata. Sepse normalisht nuk duhet t'ja u japin, duhet t'jeshtë tonë këtë mund t'a merë një direkt vetë.
Nuk ka nevojë fare që të shkoni asgjikundi. Po ja kaloj fjalën zonjës si fillim. Përshëndetje. Falem, dua të falenderoj në radhë të parë zotin kryeministër që më bëri pjesë të kësaj platforme Shqipëria që duam, të bashkëqeverisjes. Atëherë edhe unë jam një qytetare Elbasanit, e cila edhe unë, në si që të tha edhe zoti kryeministër, edhe unë kam pasur shqetësimet e mia, pothuajse prej shumë vitesh. Duke vajtur, unë kam futur në proces legalizimi shtesën e shtëpisë time, ku unë ndodhem shumë afër Aluizmit, pothuajse 100 metra mbrapa Aluizmit kam shtëpinë. Duke vajtur çdo ditë, edhe merrja për ditë nga një përgjigje të ndryshme. Para një jave, unë bëra një kërkesë, hyra në portalin e Aluizmit, ku këtu desha të falenderoj drejtorin e Aluizmit, të cilin sapo i shkruajta herën ditën e parë dhe të nesërmen direkt më ktheu një përgjigje. Dhe këtu unë sot kam brenda javës arrita që të marrë legalizimin e shtesës sime. Dhe për këtë jam shumë falenderuese dhe shumë e vërtet që neve kemi pas shumë vështirësi, po me këtë platformën tani jemi shumë të kënaqur. Vërtet, nga shtëpia direkt më shkoi mendja, thash pse jo, mos të provoj edhe unë një herë. Dhe e provova dhe direkt mora përgjigjen e duhur. Ju faleminderit për gjithçka. Faleminderit shumë zotit kryeministër edhe drejtorit të Aluizmit. Faleminderit për punën. Përshëndetje, shumë faleminderit që jeni këtu sot me ne. Ashtu si dhe shta dhe kryeministri është bërë një punë e jashtëzakonshme nga platforma në këto 4 vite për të gjithë qytetarët të cilët na kanë besuar dhe kanë shkruar plan platformës, kanë adresuar shqetësimet e tyre dhe si zonja kanë marrë përgjigje në rastin e saj është një legalizim i cili zonja bashkë me bashortin kishte kohë që ishte e kishte bërë aplikimin pranë zyrës të kadastrës të Luizit në aso kohë dhe nuk kishin marrë përgjigje në një periudhë 7 vite që dosja flinte në zyrën e kadastrës ish krepi në mendje që të duhet të aplikonte në platformën për të marrë një përgjigje për aplikimin që ata kishin bërë për shtesën e shtëpisë. Dhe zonja është lajmëruar sipas afateve ligjore që ne kemi në platformë para 2 ditësh, unë do kem kënaqësinë dhe nderin që t'i jap në fakt lejen e legalizimit sot, që procesi i saj është i përmbyllur dhe pritet që të aplikojë për certifikatën e pronësisë. Kështu që ju faleminderit. Ju faleminderit gjithëve. Duash platforma që neve ta merrnim kaq shpejt legalizimin. Faleminderit. Tani çfarë është e reja këtu në këtë histori se Ridana tha 4 vjet dhe vërtet 4 vjet platforma ka qenë aty. Dhe pse kemi ardhur ne këtu sot? Dhe pse do i bëjmë do takime? E reja në këtë histori është që sot ne platformën e kemi kthyer edhe bazuar në gjithë eksperiencën që kemi mbledhur në një mekanizëm detyrues ligjor për të gjitha institucionet. Dhe ky mekanizëm detyrues ligjor për të gjitha institucionet sot është i lidhur me gjithë sistemin e shërbimeve që kemi, që nuk e kishim përpara 4 vjetësh apo përpara 3 vjetësh apo edhe përpara 2 vjetësh, të tillë siç e kemi sot. Është komplet një sistem tjetër shërbimesh. Dhe nëse për shembull po ju marr vetëm një kapitull të këtij sistemi, sepse janë shumë kapituj, sepse janë 1200 ca shërbime. Por po të marrim për shembull kapitullin ku radhat, pritjet, zvarritjet, ankesat, stresi ishte mes vendeve të para, është kapitulli i pensionistëve, i kontributeve dhe i pensionit. Sot, çdo pensionist, çdo i moshuar, gjen direkt në shtëpi, s'ka nevojë daljes një hap nga dera e shtëpisë. Mjafton nipi, mbesa, vajza, djali, por
Ajo që kemi vënë re me shumë kënaqësi është që një pjesë e madhe pensionistëve e janë mësuar dhe përdorin vetë platformën, mjafton të kenë smartphone-in. Merë çdo vërtetim pensioni online. Çdo vërtetim pensioni online nuk është një dokument, janë shumë dokumenta. Dhe janë fiks 102 lloje dokumentash shoqëruese që të moshuarit deri dje duhet i siguroni sportel. Dhe sot nuk ka nevojë fare të shkojnë në asnjë sportel. Mirë po prap ka plot që shkojnë. Nuk duhet të shkojnë. Kaq e thjeshtë është. Të gjitha dokumentat shoqëruese për dosjet e tyre i sigurojnë vetë Instituti i Sigurimit Shoqëror. Sepse sistemi sot është i gjithë i futur në për kompjutera. Ne kishim në fillim, kur e nisëm këtë, sepse është realisht një revolucion, kishim 6 platforma, mos gabon. 6 sisteme. Sot janë 55 sisteme pune, që bëjnë që një numër i madh dokumentash qarkullon brenda për brenda. Deri dje, një moshuar për të aplikuar për pension, duhet të sillte 14 lloj dokumentash. Dhe hajde gjej një këtu, një atje, një atje, një atje. Është reduktuar numri i tyre në 3. Vetëm në 3. Dhe këto treja janë më të domosdoshme dhe më të thjeshta. Por vënia në përdorim e këtyre sistemeve është problemi ynë kryesor dhe sot do t'ju them që plani ynë është mbyllja e të gjitha sporteleve. Nuk do kemi më sportele. Dhe ambicia ime është që në 2022-shin në Shqipëri të mbyllen sportelet. Se në qoftë se ne i lëm edhe sportele nga janë, edhe sistemi nga në tjetër, inercia vazhdon. Si që ju thash, qeveria jonë, qeveria që unë drejtoj, në tryezën e vetë me X ministra, nuk arrin të dot të mbyllte historinë e letrave. Ndërkohë që kishim gjithë sistemin të vënë në punë aty, u desh një vendim i prerë që nuk pranohen me letra në kryeministri, dhe brenda një kohë shumë të shkurtër, gjithka shkojnë rregull. Kështu tashti, ne kemi ende disa punë për të bërë që ta garantojmë qytetarin që ta gjej ato që kërkon në të gjithë spektrin e shërbimeve, në telefon ose në kompjuter, dhe ne do të mbyllim sportelet. Dhe të gjitha ata që janë mësuar të rrinë ke sporteli për të kap lek në për xhepat e njerëzve, duke i torturuar, do ta kenë të mbyllur për para syve sportelin dhe nuk do kenë më mundësi të kapin dot asnjëri, edhe të shohin dot asnjëri, po do jenë në përzyra duke bërë çfarë, do thoni ju, duke bërë atë që thash. Duke marrë nga kompjuteri kërkesat, fjala vjen, Edi Rama ka aplikuar për patent makine që nuk kam për ta bënë ndonjëherë, më thënë drejtën se nuk jam i zotit nga makinë, plus i kam dhe këmbë të gjata shumë ngatrume, po ta zëm. Duhen X kam aplikuar në drejtorinë e transporteve për të marrë një patent. Po them kot, se nuk e di as si merret patenta. Dhe më duhen 7 dokumenta të tjera. Këta të drejtorisë që duhet m'japin mua patentën, nuk do më shohin më sy mua. Por do punojnë aty që edhe ato 7 dokumenta të tjera që duhet t'ja u çoj unë do t'i marrin ata për mua. Pra, çdo qytetar do të jetë rehat, nuk do ketë më përballë fytyra nga më të ndryshmet që i bëjnë sikur i dhëm koka, sikur s'kan kohë, sikur do shkojnë se kanë për t'i dhënë qumësht fëmijës që është
29 vjeç, ndërkohë sikur i ka vdekur Vjera për herën e 9 dhe thon hajde nesër, hajde pas nesër, hajde javën tjetër. Me i fjalë kuptoje që duhet pagush në një lek se ndryshe unë jap atë. Nuk do ken më nga këto. Dhe ndërkohë këta nuk do t'i bien më në qaf Vjerës, duke e vdekur sa herë që duan t'i thonë qytetarit që s'ta bëj dot sot këtë punë, do të vish nesër me hapësh lekët, sepse do duhet merren pikërisht me dokumentat që qytetarin deri dje e sorollastin për t'i sjellë nga lart e poshtë, dhe do t'ja marrin qytetarit vet këta. Çdo zyrë. Dhe kjo nuk është diçka që do ndodhi mbas 4 vjetësh. Kjo është diçka që ka filluar sot dhe kështu duhet jetë sot. Me ndryshimin që sot duke pas sportele, qytetarët vazhdojnë shkojnë në për sportele. Nuk ka nevojë të shkojnë qytetarët, po ju them sot me përgjegjësi. Nuk ka nevojë të shkojnë tek kadastra, nuk ka nevojë fare. Do thoni ju po si ka mundësi që unë mos shkoj tek kadastra? Nuk ka nevojë të shkosh tek kadastra. Thjesht ke nevojë për kadastrën. Të duhet titulli pronësisë, të duhet legalizimi, e bën aplikimin nga kompjuteri. Dhe është kadastra që duhet të të thotë, hajde, mere, filan, datë. Dhe në qoftë se kadastra nuk ta thotë këtë, atëherë ke platformën Shqipëria që duam .al, që sot, për pak javë, është ligj. Dhe në momentin kur ti shkruan dhe thua, ja ku është aplikimi, ja dhe ku është afati që duhet në vinde përgjigja, nuk e kam përgjigjen, as po, as jo, se mund dhe mos të takoj, po përgjigjen duhet të japi. Në atë moment, me ligj, vjen lëvizje mekanizmi, dhe zyra e kadastrës, e cila nuk të shpërgjigjur, mban përgjigjësi. Dhe personi përgjegjës sankcionohet financiarisht, jo vetëm administrativisht. Dhe e njësia antikorupcion, që juve në base e keni parë, për të shikoni gjithmonë më shumë, vjet në lëvizje nga ana e vetë, po ajo është histori tjetër, nuk ka lidhje me ju, se këtu është çudi e madhe, këtu ankohen njerëzit që na kërkojnë lek dhe nuk të denoncojnë. Nuk thonë që, ore, po më kërkojnë lek dhe nuk na vënë në provë, thonë, unë shkova këtu për të marrë këtë, më kërkuan lek. Filan orë, filan datë, filan zyrë. Jo, me gjitha dhe, kjo është temë tjetër. Tema sot është si të bëjmë që bashkarisht ne dhe ju, qeveria, institucionet dhe qytetarët të heqin nga marrëdhënia mes tyre rrushfetin e administratës. Dhe kjo sot është e mundur. Këtë kam ardhur t'ju them. Dhe këtë do përsëris. Është plotësisht e mundur, mjafton që ti si qytetar nuk do kaq duhet. Nuk do të shkosh në sportel. Mos shkon në sportel, fare. Përdor kompjuterin. Dhe ndërkohë, duke qenë se nëpër sportele ju kanë zvarritur me muaj ose siç është zonja me vite, po ty nuk të kushton gjë që ta provosh. Se po vonohesh edhe 2 javë apo 3 javë apo 1 muaj, nuk të kushton asgjë. Në fazën e parë do ketë edhe vonesa të natyrës, sepse do ketë dhe njerëz që nuk dojnë gjëndet të ndjekin ritmin në administrat për t'i dhënë këto përgjigje në kohë, por po qese qytetarët do të bëjnë se cili të vetëm, dhe kjo e vetja është ka që thjesht sa s'ka, atëre do shikoni që ndryshimi do t'jetë shumë i madh dhe lehtësimi do t'jetë shumë i madh. Dhe të paktën këtë pjesë do ta heqim nga faqja e dheut ku jetojmë. Pjesën e bakshishit për të marrë dokumenta. Tjetër histori, pastaj rrushfetet e shërbimeve direkte, jo mjeku, jo punoj si policis, jo, kjo është një tjetër histori. Po këtu s'po flasim për të, këtu po flasim për shërbimet e drejtë për drejta. Dhe nëse do të arrim këtë, atëherë unë jam i bindur që do të arrim dhe tjetërën, se që kanë arritë dhe vëndet tjera që kanë hyrë në të rrugë, se në qoftë qytetari mësohet që shtetin e kanë xhep, dhe me një klik
atje, me një aplikim 3 minuta, merë dokumentin, merë këtë dokumentin tjetër, merë këtë dokumentin tjetër, dhe mësoj, s'ka sportele, s'ka fytyra që i bëjnë presion, s'ka njerës që trajtojnë keq, që e lënë radhë, që vënojnë, atere do jetë shumë i padurushëm kur t'i shfaqet dikush që i kërkon lek, qofte shërbimi mjekësor, qofte shërbimi policor, apo qoftë kudo qoftë, edhe kjo shkon në i fazë tjetër. Besoj. Po kjo e para është e domosdoshme. Dhe duhet që qytetarët ta marrin mesazhin shumë qartë dhe ta bëjnë këtë, secili duke bërë këtë provë, e para një herë do i heqi vetes një siklet për të marrë dokument që mund mos ta ketë marrë deri tani. E dyta, do praktikisht sfidoj qeverinë, do sfidoj administratën që të përgjigjet. Dhe e treta, nëse këto që unë po them nuk do të rezultojnë reale, është kollaj prapë me u kthye sporteli. Por kjo është i përpjekjet që do të bëjmë bashkë. Dhe siç e thash, eksperjenca e vendeve të tjera tregon që është shumë e vështirë psikologjikisht ka përzehet një traditë kaq e vjetër e vajtje ardhjeve në përzyrat e shtetit me një gjë kaq të re dhe kaq të çuditshme, siç është marrja e shërbimeve nga shteti pa lujt kamerin. Por kjo është e mundur. Kjo është plotësisht e mundur dhe sot ne kemi bërë gjithë të investim 8 vjet për të ardhur në ditën që të themi ne jemi gati. Sot ne jemi gati. Nuk jemi në fazën finale që edhe një pjesë dokumentave, për shembull, siç thash titullin e pronësisë apo legalizimin, mos i japim fare kështu me dorë, po siç është kjo këtu të dali trak në kompjuter. Nuk e kemi arrit akoma këtë cikël, ky është objektivi i mandatit tretë. Por shumë prej këtyre shërbimeve vinë dalin atje, nuk ka nevojë fare. Fare. Ama të gjitha shërbimet kërkohen me telefon, nuk kërkohen me sportel. Dhe zyrat kanë detyrë të thonë, hajde paraqitun filandat me letrën. Nëse nuk ta thonë, atëherë është platforma Shqipëria që duam që thjesht ti lajmëron edhe ke një eskort të tërë që shkon edhe merret me punën tënde. Nuk ke nevojë për miq, për lek, për asgjë. Vetëm për pak durim. Përshëndetje. Të njëjtin problem pata edhe unë nga hipoteka, kisha shumë kohë që kisha apliku, edhe kisha shumë zvarritje. U detyrova, i shkruajta portalit Shqipëria që duam, edhe për dy ditë merr di zarfi ke shtëpia. Aplikova prapë edhe mbrenda javës prapë me merdi shumë shpejt. Për një javë merdi prapë zarfi ke shtëpia prapë. Edhe falenderojmë zotin kryeministër dhe gjithë të portalit Shqipëria që duam për punën që bën. Jep bëk vajzës. Atëherë, përshëndetje. Unë jam një rast tjetër, do më thënë, nga dytë farët. Ankesa është bërë nga im shosh, do më thënë, pas lindjes, do më thënë, linda djalë, dhe në momentin që u bë regjistrimi, normali paraqitet me dy kartet e identitetit, sepse unë se kam ndryshuar mbiemrin tim, kam bajtur mbiemrin, dhe në fillim punojësja i vendos jo mbiemrin tim, por që një mbiemër të përafërt në mbiemrin që kisha unë. Im shosh, ja bëri qartë, do të thonë që nuk ishte ai mbiemri. Ndërkohë kjo tha e rregulloi unë dhe merrej me persona të tjerë, do të thonë me njerëzit që ishin në radhë. Aty ai shkoi tek drejtori, u ankua, drejtori tha pa problem, tha se e zgjidhim, thash diçka që zgjidhet dhe kur u zgjidh me mbiemrin tim, jo mbiemrin e bashkëshortit, do të thonë mbiemrin im i sakt. Ju la, do të thonë, një afat kohor, brenda ditës normalisht,
ato nuk mbaruan punë dhe i bërë ankesën te Albania. Por lindja ishte ditën e premte, domethënë ashtu na diela ishte pushim dhe javën domethënë të mërkurën është zgjidhur problemi vetëm nga Albania. Por që ndoshta nuk më takon mua që ta them, por që kishte edhe të tjerë që zvarriteshin për këtë problem dhe kishin mbi një javë që prisin aty. Pak, unë nuk isha prezente, por që biseda, domethënë, ndërmjet atyre që rrinin në radhë. Faleminderit. Jo, shumë qartë, faleminderit. Ky është Telbi. Në të njëjtën radhë, një person që gjen këtë rrugë, zgjidh problemin. Disa persona të tjerë vazhdojnë rrezik janë akoma rradh atje. Dhe ky është avantazhi i madh i kohës që jetojmë dhe i këtij revolucioni teknologjik, digital. Sepse ka përzejmë një epokë të tërë në një kohë shumë të shkurtër. Për ndërtuar një administratë që të funksionojë si sahat atyre vendeve që ne i shohim me admirim, u janë dashur shekuj. Shekuj. Ne nuk mund të presim shekuj. Dhe fati ynë është që jetojmë në këtë kohë që na ka dhënë këtë mundësi me digitalizimin. Se po mos ishte digitalizimi, do të na duhej të pristim edhe ne shekuj. Po në këtë kohë, në disa vite mund të bëhet një kapërcim i shekujve. Dhe sot ne jemi në kushtet e këtij kapërcimi. Dhe ky shembull që tha vajza është tipiku. E njëjta radhë për të njëjtin problem, një numër i caktuar grash. Njëra ndahet nga radha, i drejtohet i Albanias dhe pastaj platformës dhe zgjidh problemin. Të tjerat rrinë radhë dhe nuk e dija e kanë zgjidhur sot problemin apo jo. Ky është Thelbi. Mirë po, duke bërë këtë, ata që zgjidhin problemin e tyre, ndihmojnë edhe që të identifikohen problemet në administratë dhe të ndahet njomi nga i thati. Domethënë është me një mirësi të dyfisht kjo, edhe personale, edhe për shtetin. Dhe prandaj ne vendosëm të bëjmë ligj në mënyrë që edhe përgjegjësia e zyrtarëve të jetë e drejtë për drejtë për çdo mospërgjigje dhe të kenë sanksione të veçanta. Po, zotë. Faleminderit, përshëndetje zotë kryeministër, përshëndetje të gjithë. Edhe unë jam nga rastet përfituese të këtij portali. Jam banor i lagjës 5 maj këtu në Elbasan. Kam vuj shumë me këto hipoteka, që nga 92-shi. E këtej, kam vuj të zi dhe u liri, nuk duhet të tregoj këtë histori, po ja që nga erdhë dita, shëqyrë që po vjen drejtësia shoqërore këneve. Këne flasë për ne shtresa e popullsisë. Ju faleminderit, gjithë shtetit, ju faleminderoj nga zemra, nga shpirtë gjithëve. Dua ta faleminderit shumë. Dua ta përsëris edhe herë, do t'i mbyllim sportelet. Arsyeja e kësaj fushate sensibilizuese, që si thash do ta shtrim në të gjitha qarqet, bashkë me dy drejtuesit e institucioneve dhe me drejtuesit e institucioneve vendore, është për t'ju thënë që nuk kemi më nevojë për sportele, miqtë mi. Nuk na duhen më. Sportelet janë mortja e këtij vendi. E dini shumë mirë se çka keni heqë në për sportelet, gjithë nga një herë në jetë e kanë përballuar një sportel, edhe unë, për para se sa të merresha me politikë, kam parë sportele, dhe sot ne jemi në kushtet kur mund të bëjmë pas sportelet. Jemi në kushtet kur mund të bëjmë një transformim të madh shpirtëror në jetën e këtij vendi, duke lehtësuar shpirtin e njerëzve nga terrori i
rrushvetit edhe i arrogancës, i vulgaritetit, i tembelizmit, të atyre që turprojnë shtetin tonë dhe që për fat keq janë pjesë bashkëshoqëruese një historie të gjatë ndryshimi kudo, jo vetëm në Shqipëri. Nuk do ketë më nevojë qytetari shqiptar të njohë asnjëri që jep shërbime për gjithçka që ka një bëjmë dokumenta. Po ju jap, po jap fjalën drejtores të Akshit që është edhe njeriu që e ka udhëhequr këtë revolucion në mbarjen teknike pas një periudhe kohe tani më u bën vite eksperiencën në Kanada, është kthyer këtu dhe qysh se është vendosur në kryet Akshit e ka transformuar komplet shërbimin. Imagjinoni se ku do ishim ne sikur në kohën e karantinës, mos kishim mundësi të merrnim autorizimet online nga shtëpia, se si do ishim bërë cop me infektim nëse do shkojmë që lehet për dalë nga shtëpia të merrim jashtë shtëpisë. E absurditet. Ja dolëm me sukses. Edhe pikërisht personi kryesor që meriton vlerësime për këtë është drejtuesja e Akshit. Faleminderit. Siç u tha, janë 1209 shërbime që ofrohen në portalin e Albania. Çdo muaj janë 340.000 aplikime. Pra, 340.000 persona nuk shkojnë më në sportele, por online kërkojnë shërbimin e tyre. Çfarë është platforma ndërveprimit? Është një sistem i cili shkurton dokumentet. Pra, ato dokumente nuk kërkojnë më fare. Pse? Sepse dhëna që i duhet një institucioni vjen direkt nga sistemi tjetër. 17 milion transakcione që kjo platformë ka çdo muaj, në fakt janë 17 milion dokumente që nuk janë kërkuar më qytetarit. Por edhe ato dokumente që nuk vinë direkt nga sistemet, në përmjet sistemit qarkullimit dokumentave, kërkohen nga vetë institucioni. Çfarë bën agjensia për dialog dhe bashkëshëverisje? Monitoron që respektohen afatet, që brënda një kohë të caktuar, ky dokument shoqërus që shikohet në sistem që duhet kërkuar, është kërkuar dhe është marrë në kohën e durur nga institucioni. Çfarë do të bëhet shumë shpejt? Do të bëhet e mundur që dhe për ato 800 aplikime që janë vetëm aplikime në Albania, por shërbimi merre në letër, shërbimit mos merret më në letër, po të merret me nënshkrim elektronik. Kjo do të bëjë të mundur që Agjencia për Dialog e Bashkëverisje, siç është në ligjin që sapo kaloi, do të shikojë në kohë reale se si çdo institucion i përgjigjet sipas afatit qytetarit. Pra nuk do të ketë më mundësi institucioni thotë merdhi aplikimi, po jam duke e trajtuar, por agjencia do të shikojë që ky afat ka kaluar. Dhe si rezultat do të ketë dhe më pak ankesa, se do t'i parapri të gjitha ankesave që qytetari do bënte më pas. Ne kemi llogaritur që nga përdorimi shërbimeve në Albania janë kursyer nga radhët e pritjes 766 vite për qytetarët dhe biznesin. Dërkohë në xhepat e qytetarëve janë kursyer 6.5 milion euro. Dhe kjo, jo vetëm për kohën e kursyer, po kjo është kursim real, sepse dikur dokumentet që kishen një kosto, ato që merre një Albania me vullë elektronike, thjesht nuk kanë më kosto, janë papages. Cila është ardhme e revolucionit digital? Shërbime në korale me vullë digitale. Ne do vazhdojmë digitalizimin e arkiveve fizike, ne do të vazhdojmë përmirësimin e sistemeve, që të mos kemi më nevojë të presim edhe kohën e procedimit nga institucioni, por çdo gjë të jetë automatikisht me vullë elektronike. Shumë shpejt në sistemin e kadastrës do të vendosim teknologjin blockchain.
Pra, të mos ketë më asnjë mundësi të ndryshohet e dhëna e dosjes tuaj. Çdo gjë të futet në teknologjin blockchain dhe asgjë të mos ndryshohet më në sistem. Okej, okay. Tani me që jemi këtu, ka dikush këtu një problem tani që flasim, që ka bërë një aplikim apo ka bërë një kërkesë dhe po pret përgjigje dhe nuk i ka ardhur përgjigja. Ja pak ati bashkëmoshatarit tim atë pa. Përshëndetje. Unë kam pasur në një vështërsi tjetër faktikisht që kryeministrin e kemi të fortë, institucionet i kemi të dobta. Duke pas parasysh sigurimet shoqërore, me thanë të drejtën, janë... Më thuaj problemin konkret. Po, problemi i tillë. Kam shku direkt, i thonë një pjallën në pjellim, se o periud pak e gjatë 7 vjetë, shkova në sigurime shoqërore, edhe dërzova gjitha dokumentat, ndër tjera, me thanë ato mua që ne, përsa i përket, i thonë një vitet të punës që marrim nga status i ushtarakut, faktikisht ato nuk e njifnin këte ligjë parë, i thash, mirë, nuk është ligjë i këshillit ministra, po thash, është i statusit të ushtarakut, është i kuvendit, thash, me gjitha të. Më thanë, çdo gjë mund të realizosh, tha, këte s'ke për ta marrë. Vajta në gjykatë, ras, pati imi keq, me thanë të drejtën se, në gjykatën e shkallës parë këtu në Elbasan, 2 vjetë s'kishte gjyqtarë. Kur shkova në gjykatë administrative, gjykatë administrative sa shkosha, atje i kapte vetingu shokët edhe i shkoj 5 vjetë. Sot mësovën mua dokumentat ata, të sigurimin shoqërore, edhe më tha, dhe filloj pensioni ditën e sotshme. Si të filloj pensioni ditën e sotshme? Më thashë Shqipëri di që pensioni fillon në moshën 60 vjetë për gradhash. Ti më thua sot, tha, dhe gjoha, du të bësh edhe një gjyqë tjetër, tha, në mënyrë që ti të marrësh vitet e kaluara. Thashë, unë dhe në gjyqë mund të themi, vetëm ka ngellë gjyqë i Hagës, tjetër gjyqë nuk kam qërë të bëjë. Ndërsa, me thanë të drejtën së rolatin të i bëjnë institucionet. Unë mu bëjë qepi shumë sa ato shokët pas kanë baru shumë mirë punë, edhe kjo zonja që është me përvojë, po në institucione nuk është kaq grihë. Gjëgjë, të lutëm, se për këtë kemi arë dhe për këtë po flasë, mund të falenderoj për gjithë prezentimin që bërë, dhe po të them që e gjithë kjo është një kohë e të mërshme, ja, një minutë. E humbur. Nuk ka nevoj më për gjitha këto fare. Mund të duket çudi, por ja ku jemi këtu, ku të shkosh në shtëpi, futu në platformë dhe çot çështjen, kaq. Dakor. Dhe rri në shtëpi dhe do shikosh që do të vi përgjigja bashkë me zgjidhjen në rast se të takon me ligj. Ajo, po, më falë, në rast se takon, do të vim shumë të qartë, në rast se me ligj takon ajo që kërkon, në rastin konkret, nuk ka nevoj për gjyqe. Ne kemi raste të pa numërta, rivlerësimesh të pensionave, që nuk ka nevoj për gjyqe. Dhe duke dëgjuar këtë pikërisht kujtova, unë vetë personalisht kam qenë dëshmitar më shumë se 10 raste në atë kohë kur i bënin promovimin e parë platformës pensionistësh, që këshim bërë rivlerësimin thjesht dhe vetëm duke çuar në platformë kërkesën dhe atë dokumentacion që është ishte i nevojshëm atëherë. Sot nuk është më i nevojshëm as dokumentacioni jot fare, hiç. Thjesht çon në platformë emrin dhe atë që ke librezën e pensionit dhe gjithë pjesa tjetër është çështje pastaj e mekanizmit që do punoj për ty. Dhe kur më thua institucione, këto janë institucione, ky është institucion. Institucionet nuk janë disa parazit, disa vulgar që rrinë në për sportele dhe të shmëndin dynjan. Por naturisht, kjo që jo them
mund ta them sepse fatmirësisht na jep mundësinë teknologjia. Se po mos kishim teknologjinë, ato do ishin sot institucionet janë në xhepin tënd, xhaxh, në telefonin tënd apo në kompjuterin në shtëpi apo në kompjuterin më të afërt që mund djesh, ço emrin, ço të dhënat bazë në platform dhe ti do marrësh zgjidhjen njësoj siç dëgjove këtu që kanë marrë të tjerët. Të falenderoj. Mirë. Ndërkohë jep pak mikrofonin tjetrit në Elbasan, se kam këtu. Në Elbasan janë 1693 raste si këto katra që patë tu, që i kanë zgjidhur problemet e tyre në këtë rrugë, por është për të ardhë keqë, sepse janë bindur që janë, në që se janë 1693 që i kanë zgjidhur, mund t'jenë 16,000 që mund t'jenë në situata vajti ardhësh. Ju them të gjithëve, mos ikni e e janë i më në për dyërt. Keni dy dyër digitale. Platformën e Albania, ku i keni aty 1200 e ca shërbime, egzaktësisht 1209, dhe keni edhe Shqiprinë që duam .al, ku keni thjesht nevojë të bëni një sinjalizim që çfarë aplikuat atje nuk ju ka ardhur akoma sipas afatit. Këto dyja, nuk keni asnjë gjë tjetër për të bërë. Dhe sado e çuditshme të ju duket, do të shikoni sepse janë 1693 dëshmitar këtu në Elbasan. Katër janë këtu me ne dhe i falenderoj që na ndihmuan për ta promovuar këtë. Por ndryshimi sot është që brenda pak kohe kjo do të jetë detyrim ligjor për çdo këmb në administratë. Dhe vitin e ardhshëm, mbasi që në fillim vitit të ardhshëm, por jo përpara sa të kemi mbyllur të fushat, ne do të mbyllim sportelet. Keni parasysh, nuk do ketë më sport, nuk do keni më ku të shkoni. Nuk mund të bëhet dot ndryshe. Për ndryshe do na duhen edhe 10 vjet tjera sa ta marrin vesh gjithë. Më mirë të ketë një moment që nga halli, nga nevoja të pyesin ora çan ndodhi, u mbyll sporteli, ora si ta gjej, si ta zgjidh dhe pastaj ta zgjidh. Po sportelet e shtetit do t'i keni në xhep. Në iPhone, në smartphone apo në shtëpi, në kompjuter. Kompjuteri është aty, aty do ta keni shtetin. Për këtë kemi kaq vite që punojmë duke shtrënguar dhëmbët sa herë që detyrohemi unë i pari të ham të shara e mallkime nga qytetarët që ju vjen shpirit majtundës sepse nuk arrin dot të marrin shërbime. Dhe nuk i dilet duke kërkuar me qiri njerëzit, sepse njerëzit janë ata që janë, sistemet janë ato që kanë rëndësi, dhe krijimi i këtij sistemi është një revolucion. Dhe ne kemi gati tani sistemin që ta vëmë shërbim të gjithëve, me detyrim për gjithë, për gjithë ata që punojnë në administratë, dhe për qytetarët që nëse duan shërbim nga shteti, bujrum, ta kërkojnë e ta bëjnë më mirë të shkojnë të bëjnë 500 metra deri tek komshiu më i afërt që ka kompjuter, apo ata që janë majt malit, ta bëjnë njësoj si ata që aplikojnë për AZBR-n, që zbresin deri ke posta më e afërt dhe bëjnë aplikimin, sesa të rrinë me vite edhe të presin një copë letër për shtëpinë që e kanë ndërtuar me gjak. Urdhë. Ju falenderoj për kohën që harxhuat duke bashkëbiseduar me ne. Urojmë Zotin që ul mali të flasim me djalin. Djali im, qytetari juaj, ka marrë dy patenta në Itali. Pandemia dhe afati kohor është mbushur. Vjen në Shqipëri duke aplikuar në zyra dhe e kërkon që dokumentat nga Italia të t'i vinë këtu për rinovimin e patentës, nuk i bëhet. Sot nuk është më në Itali, sepse po t'ishtë në Itali... Falë, fletë bëlejnë drejtimin makines, në? Po.
sepse po të ishte në Itali, ajo bash shpejt. Me qenë se nuk është në Itali, por është në Turqi, të shi nga Turqia në Itali nuk e pranojnë, sepse në Itali duhet kesh leje në punës, duhet kesh dokumentat në policie, një në tjetën për këtë punë, ati nuk i jepet kjo e drejtë. Tani ai mbet pa patent, duhet mësoj turqishten që t'japi provim në Turqi për të marrë patent. Si do të zgjidhet? Me Blendi Gonxhën ne kemi qu, është një shpresë atje që për mua kam humbur shpresën, është një shpresë që na ka dhënë përgjigjen si që ta? Nuk bëhet. Nuk bëhet. Pa. Po çka nuk bëhet, nuk bëhet, tash si do bëjmë? Ato që s'bëhen do t'i bëjmë. Po ne unë se kam humbur drejtën e drejtimit patentës. Shkoj në Itali dhe ta bëj. Më fal, po në Itali që të shkosh, ai duhet të ketë lejen e banimit, duhet të ketë qendrën e punës, duhet. Po tani rregullat e Italisë do sigur ka një marrëveshje. Do ne. Nërmjet nesh edhe tyre sigur ka një marrëveshje. Cila është kjo marrëveshje? Ajo marrëveshje. Po ajo marrëveshje është për ne, nuk është për Turqinë. Po çuni është joni? Se mfutet po çuni është juaj. Po çuni është joni, po çuni ta duhet ta marri këtu patentën? E të shkoj atje. Se kjo histori me patent turke. Jo, se ka të... turke, e ka italiane. Janë të dy. Ose anasjeltas, tash ne jemi shteti tretë tu këtë mes, qurin ishë joni, po qurin është nga tru me dy palë që ne s'po dim si ta zgjidhim këtë mohabet. Me gjitha të do nuk e di. Derisa ka thonë jo, se ka gjëra edhe që nuk bëhen, e kupton. Vërtet këto mbrokllat zgjidhin gjithë të punë, po nuk i zgjidhin dhe punë të shteteve tjera. Jo, që ta qartësojmë, duhet që ta nisësh kërkesën nga shteti ku e ke marrë patentën. Do më thënë, duhet me pa tjetër që të shkojnë në Itali. Po mas jetë drejtë, atë është jetë drejtimit atomitit? Po ta marrë patentën, është që është këtu. Po së është këtu, është në Itali. Në Turqi. Është në Turqi. Më bërë e qërapë, nuk di që të them. Nuk di që të them. Po, pikërisht për këtë çorap neve ja, kemi ardhur sot. Të... Dhe ju për fat të mirë na ja, keni zgjidhur. Mbas në shumë drejtime na keni zgjidhur mjaft në ato probleme që ne kërkojmë. Çorapet e Turqisë dhe Italisë nuk i marr dot për sipër. Po të shohim mbas mbledhjes me Damianin se ky zgjidh dhe gjëra që tjerët nuk i zgjidhin, siç e ka treguar edhe reforma elektorale. Një numër telefoni do të merrem vesh. Mirë. Ju falenderoj shumë. Duke qenë se s'pash duart jatë ngritura dhe do ju lutesha shumë realisht. Ke diçka... Jo diçka këshu, ke diçka konkrete për këtë? Po, urdo. Jam kërcaj që kja dhëtë verbër, Kadem Kodra. Po. Më falë, ju përshëndes. Jam kërcaj që kja dhëtë verbër Dejk Albasan. Të kërkoj diçka nga ana juaj, kemi shumë vite. Kemi njemi drejtu një gjykje nga 2005-2010, nuk është qyketi borgjë për në këtë ne, po të shetë kara ty për pjesë dhe në këtë është përgjigje. Nga 2005-2010, ne kemi disa lek që ne ka mëhu partia demokratikë kur ishën për shtetë. Të gjithë rrethet tjere, e kanë bëjë gjykje, ne kanë fituar, vetëm Qarku Elbasanit nuk në delë gjykje në gjukatën administrative Durrës. Ju lutem, në mundësoni se kemi, jemi rreth 9 veta që po e kërkojmë nuk në delë gjyje. Falënderit. E kuptohë që është në gjukatë, po e di, e ndi e një ditë këse? E keni ndjekur, edhe? Oke, okay. Kuptohë. Mirë, kjo, me sa duket, që akoma në gjukatë, kështu që du të presim vendimin e gjyqit, pastaj në bazë vendimit gjyqit të vëprojmë. Mirë, ju falenderoj edhe ju lutem shumë mos shkoni më në për sportele, sportelet i keni te kompjuteri ose te telefoni smartphone.